Shikues të nderuar, do të jemi në hapësirën e intervistës për të folur në lidhje me aktualitetin politik, fushatën elektorale dhe si pritet të vijojë ajo pasi kemi hyrë në ditët më të nxehta të prag 25 dhjetorit. Për të diskutuar do të kemi në studio të ftuar ish-deputetin e Partisë Demokratike, Gerti Bogdani. Zoti Bogdani, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Zoti Bogdani, besoj po e ndiqni fushatën elektorale të të gjitha kambeve politike. Cilat janë avantazhet tuaja dhe përse publiku duhet zgjedh Partinë Demokratike në 25 prill? Arnold, mund të filloj me lajmin tuaj të fundit. Një nga arsyet pse publiku duhet zgjedh Partinë Demokratike, sepse të abuzosh dhe me tenderin e bukës së fëmijëve, imagjinoje se ku ka arritur ekstremi i abuzimit dhe ekstremi i korrupsionit. Se çfarë do të thotë? Në momentin që ti abuzon, Bashkia e Tiranës abuzon me tenderin e bukës së fëmijëve të kopshteve të qytetit Tiranës, do të thotë që firmës që ti ja ke dhënë në mënyrë abuzive, nuk i kërkon dot as llogari dhe nuk e mbikëqyr dot as për cilësi dhe as për siguri të ushqimit. Dhe këtë rast bëhet fjalë për jetën e fëmijëve të qytetit. Pra, është një nga gjërat më të rënda që mund të bëjë bashkia, e ka mbytur Tiranën në beton, ne kemi thënë shpesh herë, pastrohen paratë e drogës, të krimit, e ka mbytur trafikun e qytetit, nuk bën punë të rëndësishme në qytet për të lehtësuar jetën e qytetarëve dhe tani merret dhe me cilësinë e ushqimit të fëmijëve të qytetit. Pra, ekstremi i abuzimit në rast është shumë i madh. Kjo është një arsye pse duhet votuar Partia Demokratike. Dhe ky abuzim është thjesht maja e icebergut e gjithë abuzimeve që ka bërë kjo qeveri këto 8 vite. Ka 8 vite që i dështon qytetarët e vet, ka 8 vite që abuzon me paratë e buxhetit të shtetit. Sipas KLSH-s është një buxhet i tërë shteti i cili ka shkuar në dorë të pushtetarëve dhe në dorë të oligarkëve dhe jo në të mirë të qytetarëve shqiptarë. Kështu që për këto arsye dhe për shumë tjera pa diskutim që qytetarët duhet votojnë Partinë Demokratike. Shohim një fushatë të Partisë Demokratike me takime, me tubime madhështore, ndërkohë shohim një tjetër model të fushatës së Edi Ramës, i cili merret me talljen apo denigrimin e themit të figurave të opozitës që kandidojnë në zgjedhjet e 25 prillit. Dhe më keq se kaq, që thjesht figura të opozitës, po sidomos figura të gjinisë femërore, që është një bullizëm dhe një seksizëm shumë i rëndë nga ana e kryeministit Nike, tashmë zotit Rama, është i vetëm në fushatë dhe e vetmja gjë që i ka mbetur të bëjë është pikërisht kjo për të hequr, për të krijuar zhurmë dhe për të hequr vëmendje nga problemet reale të jetës së qytetarëve dhe nga programi elektoral që nga ana tjetër Partia Demokratike vazhdon dhe shpalos çdo ditë në çdo qytet të vendit. Ka mbetur i vetëm, sikundër duket edhe në koalicionet zgjedhore, pra është i vetëm në zgjedhje, ndryshe nga 8 vite më parë, ndryshe nga 4 vite më parë, dhe kjo pikërisht për shkak të dështimeve në punën e tij. Dhe pikërisht dhe kjo gjë është dështimi i fundit ose dështimi i radhës, le të themi. Ditën e sot me kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar opozitën se do të nisë ndëshkimet në lidhje me takimet apo grumbullimet, tubimet që ajo po zhvillon. Si ju duket ky vendim, është një presion ndaj opozitës apo është një problem që e shqetëson në shtetin në lidhje me pandeminë? Ky është një problem që shqetëson kryeministin këtë rast, sepse si kryeministër nuk është një njerëz që shqetësohet për pandeminë, kam përshtypjen, ndryshe do kishte menaxhuar shumë më mirë situatën e pandemisë në këtë vit për qytetarët shqiptar, do të kishte marrë masa në kohë për të krijuar mundësinë e vaksinës për qytetarët shqiptar, ashtu siç kanë bërë të gjithë vendet e tjera, duke marrë parasysh edhe vendet e rajonit që janë pak a shumë në një nivel me Shqipërinë. Atë e shqetëson pjesëmarrja e qytetarëve shqiptar sepse tregon që qytetarët shqiptar në 25 prill do ta ndëshkojnë. Për sa i përket masave ndëshkuese, nuk është thjesht çështje paralajmërimi, ai ka bërë që ditët e para të fushatës një gjë të tillë, duke vendosur gjobat e famshme 50 milion lekësh me të drejtë apo me të padrejtë. Por edhe një herë nuk është frika ndaj pandemisë, sepse pandemin po të kishte pasur frikë dhe po të ishte friguar për jetën e qytetarëve shqiptar dhe sigurinë e tyre, do të kishte marrë masa ndryshe për menaxhimin e saj. Ai thjesht i frikohet votës së qytetarëve shqiptar. Zotë Bogdano, si do të sillet Partia Demokratike në ratë se Komiteti Teknik i ekspertëve vendos një fashë të re orare, pra ashpërson dhe radikalizon masat për shkak të fushatës elektorale? Do ta respektoni atë apo do të shkojmë në një mosbindje nga ana juaj? Me shumë gjasa do të ketë një mosbindje civile në këtë rast, do të ketë ankimime në instancat përkatëse pa diskutim dhe nuk ka arsye pse të ndodhë një gjë e tillë. Nëse duhet kishte mbyllur, mbase duhet ta kishte mbyllur ose duhet kishte krijuar fasha të tjera orare kohë më parë. Këto që ka krijuar sot, po ti mendosh janë kot, sepse i bie që virusi bën pushim gjatë ditës dhe dil ka vetëm natën kur ky e mbyll në orën 8 darkës.
pra janë masa kaotike të pastuduara mirë fakti që drejtuesit e Komitetit Teknik të rast po I kandidon listat e veta për deputet, tregon që nuk ka qenë një komitet drejtues teknik, por ka qenë një komitet drejtues politik. Si një herë e një kohë në kohë të vaktit, ku kishim komitetin qendror që drejtonte çdo gjë në Shqipëri. Kështu që nuk besoj që do të guxojë ta bëjë një gjë të tillë, është një person që hap pas hapi ka dashur dhe ka tentuar të instaloj diktatur, një diktatur të një forme të re në Shqipëri këto vitet fundit, por nuk besoj që do të arrita të guxoj të bëj këtë dhe në rastin e zjedhe, sepse në fund ditës forca që ka çdo qytetar është forca e votës vetë njëherë në 4 vjet, dhe nuk mund t'ja hiqi këtë gjë qytetarëve. Zoti Bogdani, kemi kryeministrin që kërkon një mandat të tretë qeverisës, por edhe një opozit që vjen nga 8 vite opozit dhe kërkon një mandat qeverisës për të sjellë ndryshimin sipas Lulzim Bashës. Ndërkohë kemi parë një fushatë elektorale disi të tensionuar, kujtojmë këtu edhe atë që ndodhi në Elbasan. A ju tremb kjo situatë pasi ju gjithmonë keni anatemuar kryeministrin si të lidhur me krimin? Nuk si do të veproj, pra si do të operoj Partia Demokratike në lidhje me këta individ të cilët kthehen në problematik në lidhje me zgjedhjet? Një hap I parë, një fitore e parë ka ndodhur në përpilimin e listave, për shkak të presionit të ndërkombëtarëve dhe ligjit të dekriminalizimit, po për shkak të presionit të partnerëve ndërkombëtar, sot listat janë shumë të mira dhe deri diku shumë të pastra, nuk mund të themi 100% sepse duhen verifikuar të gjitha, por më të mira dhe më të pastra se 4 vite më parë. Ka qenë pikërisht presioni sidomos I ambasadës amerikane, pastaj partnerëve të tjerë ndërkombëtar që partitë politike dhe në këtë rast për mendimin tim mesazhi I drejtoi kryeministit, sepse ai është ai që veshi kryetarët e bashkive me I bëri nga antar të krimit organizuar në kryetar bashkie, deputetët nga antarët krimit organizuar në deputet kuvendit Shqipërisë, pra I veshim me mantelin dhe imunitetin e politikanit. Që sot një fitore e parë është bërë. Për sa I përket lidhjeve të tij me krimin, gjë që pam dhe në Elbasan, ku eksponentët të cilët prishën deri diku, nuk ja prishën besoj gjithë ditën e verës qytetarëve të Elbasanit, sepse e kishin lënë me një anë kryeministin, ishin shumë pak veta që e shoqëronin, por atyre pak që ishin aty, njerëzit që e prishën atë ditë ishin njerëz të me lidhje të drejtë për drejta me krimin organizuar, siç u evidentuan më pas në video dhe në fotografi të ndryshme. Kështu që kjo është e vetmja shpresë sot e Ramës, kam përshtypjen për të mbajtur pushtet, krimi I organizuar, njerëzit me lidhje me krimin I organizuar, njerëzit e korruptuar që tentojnë të bëjnë presion dhe të blenë votën. Por nga ana tjetër, nëse shikni të gjithë takimet e Partisë Demokratike, janë një takime me një entuziazëm goxhat të mirë, takime me një numër shumë të madh qytetarësh, që sado këto njerëz që Rama do të përdori, do tentojë të përdori si patëric për të mbajtur pushtetin dhe për të marrë këtë mandat në e tretë, janë një minorancë shumë e vogël në krahasim me fuqinë e popullit në përgjithësi, me fuqinë e qytetarëve shqiptar në tërësi. Nuk ka në fund ditës se si të kërkoj një mandat të tretë, për çfarë do të kërkoj mandatin e tretë? Si deputeti Vlorës në dy mandate I bëri dy aeroporte në Vlorë, një për vajtje, një për ardhje. Tani mandatin e tretë do t'i bëj aeroportin e tretë. Nuk ka, ka treguar që nuk prodhon dot, nuk prodhojnë 8 vite, nuk ka si të prodhojnë 4 vite tjera. Përmendet presionin dhe blerën e votës nga ana e qeverisë. Si do ta ndalni atë në zgjedhje? Pasi votat mund blehen dhe presionet mund vazhdojnë akoma. Do ketë strukturat mirë organizuar për të bërë këtë gjë, është pa diskutim një ligj më I mirë dhe më I fortë sot, pavarësisht se peshkaqenët e blerjes votave në Dibër dhe në Shijak janë të lirë, ndërkohë disa cironka u vendosën pas prangave nga pas hetimet prokurisë dhe vendimet të gjykatës, por pa diskutim që do ketë një strukturë të posaçme për të marrë me këtë gjë dhe për ta minimizuar këtë gjë. Megjithatë kam përshtypjen që qytetarët shqiptar sot janë shumë të zgjuar dhe shumë të vetëdijshëm, edhe në rastin që do bien pre e këtyre provokimeve apo blerës, jam I bindur që prapë votën nuk kanë për t'ia dhënë. Zoti Bogdani, kemi parë një fushatë ndërgjegjësimi nga ana juaj në lidhje me trashëgiminë kulturore në vend, duke akuzuar më së shumti Bashkinë e Tiranës për zhdukje të identitetit të saj, duke sjellë vetëm betonizim. Si lindi kjo ide? Lindi si një ide me një bashkëbisedim me ekspertë të fushës, është në kuadrin e një serie takimesh, bashkëbisedim me student për diskutuar çështje të ndryshme që shqetësojnë ata, po çështje të ndryshme të jetës sociale dhe politike të vendit, duke filluar që nga pjesëmarrja e të rinjve në politik, hapësirat që kanë, pjesëmarrja e të rinjve në media, hapësirat që I krijohen, dhe së fundi takimi I fundit ka qenë trashëgiminia kulturore, sepse është realisht një nga problemet kryesore që ka sot Shqipëria në tërsi. Duke humbur pak nga pak identitetin ton kombëtar dhe pasurinë ton kombëtare, por më shumë se sa Shqipëria, Tirana në veçanti, sepse Tiranës pak nga pak janë humbur xhevahiret e qytetit, duke bërë një qytet jo më atraktiv
qoftë për vizitorët e huaj, qoftë për vizitorët të vendas, sepse është bërë një qytet nga një qytet me pasuri të mëdha kulturore dhe trashëgimi të madh kulturor, një qytet me shumë kulla betoni. Rasti më i fundit dhe më tipik ka qenë pikërisht prishja e teatrit kombëtar, pse? Për të bërë disa pallate më shumë dhe për të pastruar disa para më shumë. Keni premtuar se do ta riktheni teatrin aty ku ishte. A do të jetë një premtim i mbajtur ky? Pa diskutim që do të jetë një premtim i mbajtur në rastin që Partia Demokratike fiton dhe këtu nuk duhet të ketë më dyshje kanë përshtypjen në zgjedhjet e 25 prillit. Ky është një kontrat që Partia Demokratike Zoti Basha ka bërë me artistët, aktivistët që bën qendres për të ruajtur teatrin kombëtar dhe pa diskutim që ai xhevahir do të kthehet qytetit Tiranës. Zoti Bogdani, ju jeni një Tiranas i vjetër me rënj, le të themi. Si ju duket vendi ku ju lindët dhe u rritët, teksa çdo ditë, çdo hapësirë saj nuk shfrytëzohet për hapësira, për ndërtimin e parqeve dhe këndëve të luarave, por është komplet e mbushur me kulla shumë kaçe, të cilat i shohim në çdo cep të Tiranës. Gjej qoshe e bëj pallat, i thon. Kësaj gjej qoshe e hidh beton. Thonë kësajt është një fatkesi shumë e madhe. Qyteti Tiranës sot nuk është i transformuar, si që mund të thonë shumë veda, qyteti Tiranës sot është i deformuar. Është një qytet ku familjet e reja ose prindrit e ri, që kanë fëmijë të vegjël, nuk dinë se ku të çojnë, që të hecin, të vrapojnë të lirë në një hapësirë të gjelbër, në një park të vogël. Po të shohësh parkun kombëtar liçenit Tiranës, është i vetmi vend që dyndet nga të gjithë cepat e Tiranës, sepse është i vetmi park që ka qyteti i Tiranës. Ndërkohë që pallate ka pafund, shumë kaça ka pafund. Dhe nuk është problemi vetëm i parqeve dhe hapësira, por këto krijojnë probleme pastaj për trafikun, krijojnë probleme për ndotjen e ambientit, ndërkohë që krijohen, ndërtohen pallate pafund, nuk hapet asnjë rrugë e re për të çliruar trafikun ose për të dhënë frymarrje qytetit. Pra sot është një qytet i deformuar, keqas dhe një qytet që vazhdojnë ta deformojnë. Janë 1.6 miliard euro kanë përshtyen të parave të pista që nuk justifikohen, që janë të hedhura në ndërtim. Megjithatë do thoj që është një qytet që nuk ka kaluar përtej pikës moskëtimit, pra ka ende shpesë për ta rikthyer edhe një herë në një qytet të këndshëm, jo thjesht për banorët e Tiranës, por edhe për vizitorët e tij. Zoti Bogdani, duket sikur Tirana është një kalë betejë. Ju akuzoni vazhdimisht Erion Veliaj, ndërsa kampi tjetër ju akuzon vazhdimisht ju për qeverisjen e Lulzim Bashës në Tiranë, duke e akuzuar atë si një njeri që nuk punoi aq sa duhej për Tiranën, për të qenë më të qartë për publikun. A ka punuar Lulzim Basha në bashkinë e Tiranës? Unë do jap një shifër shumë thjesht. Në kohën që Lulzim Basha ka qenë kryetar i bashkisë Tiranës, në zyrën e PR-it apo zyrës dhe marrëdhënies me shtypin, zyrën e shtypit në bashkinë e Tiranës, kanë përshtyer nuk ka pas më shumë se 3, 4 ose 5 punonjës. Sot në bashkinë e Tiranës po të bëni një hulumtim, ka mbi 50 punonjës që merren me zyrën e shtypit dhe me PR-in. Pra çfarë do të thotë? Që sot ka shumë reklam dhe ka shumë pak punë. Kryetari i bashkisë ka qenë dhe investigimet tuaja për dhe televizionet e tjera, ndërkohë që ishte nuk e di në cilin vend të botës, në vendin ndryshme të botës, pra nuk ishte në Tiranë, do dilte në televizor duke mbjell pemë apo duke bërë ndonjë takim me banor. Pra tregon që zyra e propagandës punon shumë. Në këtë rast tregon që punë ka pak dhe nuk është e thënë që të bësh reklam punës do të thotë që ke punuar më shumë. Mbase duhet të kishe reklamuar shumë më tepër punët që Zoti Basha bën në bashki, duke marrë parasysh këtu dhe faktin që dy vitet e fundit të mandatit të tij ndryshoi qeverisja qendrore dhe pati një bllokim total nga ana e qeverisë Rama për bashkinë e Tiranës. Por ajo që është më e rëndë është që është thjesht çështje propagande dhe thjesht çështje fasade. Kush jeton në Tiranë e di që Tirana sot është shumë më keq se çka qenë para 6 vitesh. Zoti Bogdani, jemi në fushatë elektorale dhe kemi një pushtet vendor i cili kontrollohet totalisht nga një parti në vend. Ka patur akuza nga ana opozitës se po bëhen punësime elektorale për shkak në efekt të zgjedhjeve të 25 prillit. A ju trembin bashkitë që rrisin numrin e punonjësve në prag të këtyre zgjedhjeve? Është një fakt shqetësues, por nuk do thoja që trembin, sepse nisem këtu për ta thënë këtë gjë nga rezultati i votimeve të 19-2019-s. Që shori 2019. Dhe them votime, jo zgjedhje, sepse ishte një parti, pra ishin votime moniste në këtë rast, ku vetëm 8% e qytetarëve morën pjesë, 8% e administratës mori pjesë. Pra pavarësisht se sa, dhe numri i votave pavlefshme ishte shumë i madh. Për shkakun qytetit Tiranës, numri i votave pavlefshme ishte më i madh se kandidati përballë Zotit Veliaj, nëse e mbani mend. Pra kjo tregon që pavarësisht se tentojnë që t'i joshin, t'i gënjejnë në këtë formë, tentojnë të bëjnë presion
administratës, jo vetëm bashkinë e Tiranës, por gjithë bashkitë e vendit që dalin takimet elektorale të kryeministrit apo të kandidatëve për deputet, jam i bindur që administrata ashtu sikurse e tregoi më 30 qershor, do t'ia kthejë reston mbrapsht, sepse nuk mundi bësh presion një nëpunësi civil, sidomos atyre që nuk janë të angazhuar politikisht. Të lejë fëmijët kalamajt në shtëpi dhe dali ke takimet e veliajt apo lelit në Vlorë, megjithëse leli tani hiku apo të Ramës e kështu me radhë. Pra këta njerëz jam i bindur që do të jenë nga votuesit më të bindur kundra qeverisë dhe kundra kryetarëve të vetë bashkisë. Ndërkohë si u duket fushata elektorale, zoti Bogdani, kemi dy fatkeqësi që i ndodhen vendit, tërmeti dhe pandemia. Inxhinierja Luljeta Bozo dhe shefi infektivit Naja Doçomo janë përballë jush në listën e Tiranës në Partinë Socialiste. Si u duket, le të themi jo përdorja, por këto dy figura që i bashkohen dhe ofrohen publikut nga ana e Ramës? Prapë është hyn në kuadrin e butaforisë dhe në kuadrin e propagandës, pra është një gjetje e makinerisë propagandës së kryeministit në këtë rast, duke shpresuar që duke marrë figura të tilla në këtë rast zonjën Bozo, mbase do të ketë një dashamirësi më të madhe për të marrë vota nga njerëzit. Ndërkohë për shkak të tërmetit. Ndërkohë që ata që e kanë përjetuar tërmetin e dinë shumë mirë dhe nuk mund ngënjen nga kjo gjë. Ata që e kanë përjetuar tërmetin jetojnë ende sot në çadër. Viti dimri që po kalojmë pak nga pak, sepse edhe një javë i mbet zyrtarisht këtij dimri, është dimri i dytë në cilin ato po e kalojnë pa shtëpia, në çadër dhe në rastin më të mirë nëpër kontenier. Pra është viti i dytë në cilin ata janë lënë jashtë në të ftohtë dhe pas një përkujdesje nga shteti. Kështu që kdo që të vejë zoti Rama për të minimizuar dëmet, për të minimizuar le të themi pakënaqësitë nga tërmeti, nuk mund të minimizojë sepse qytetarët janë duke vuajtur në kuriz një gjë të tillë. Për më tepër janë duke bërë fushat me çelësat e shtëpive, ke kryetarin e bashkisë Tiranës që shkon fshat në fshat dhe dorëzon në çelësat sikur po bën pamirësi. Jo, në fund ditës po bën detyrën, po e bën atë me lekë të buxhetit të shtetit, po e bën me lekë të bashkimit evropian, por tentojnë të blejnë votën duke përdorur fatkeqësinë e tërmetit. Ndërsa për sa i përket zonjës Çoma, e thash pak më parë, tregon që nuk ka qenë një komitet teknik, por ka qenë një komitet politik, ky që menaxhoi pandeminë dhe prandaj menaxhoi kaq keq. Ndërkohë kemi nisur edhe një fushat vaksinimi në lidhje me pandeminë e COVID-19, vin vaksina her pas here, shohim një skepticizëm në lidhje me AstraZeneca, por nuk dohet të ndalesha në detaje. Si u duket procesi i vaksinimit, sa efektiv është ai? Apo përdoret në të mirë të popullatës, apo ka motive të tjera? Kam përshtypjen se kjo po përdoret për fushat, fatkeqësisht. Është shumë kaotik, shumë pak transparent. Kam përshtypjen sot një deklaratë kreu të sindikatave të mësuesve nga Korça, që thoshte thjesht më ka ardhur një SMS në telefon që thotë do shkosh nesër të bësh vaksinën, po pa u informuar, pa e pyetur për gjendjen shëndetësore, sepse duhet parë dhe backgroundi shëndetësor i individëve. Ndërkohë që AstraZeneca-n Bashkimi Evropian e ka bllokuar dhe Suedia nga ka ardhur, më falni, grupi i vaksinave e ka bllokuar për vete, kryeministri jon vazhdon ta aplikoj. Pra ka një papërgjithshmëri totale dhe një mos korrektes totale apo mos profesionalizëm total në menaxhimin e kësaj krize. Dhe për mendimin tim gjë më dy gabimet më të mëdha që kryeministri ka bërë në menaxhimin e pandemisë, së pari është mungesa e vizionit për të zgjeruar numrin e shtretërve dhe kapacitetet spitalore për të pritur njerëzit që kanë nevojë për të shtruar në spital dhe e dyta vonesa që krijoi dhe gjumi që fjeti, ndërkohë për të porositur vaksinat në kompani të ndryshme, ndërkohë që të gjithë shtetet, duke përfshirë këtu dhe vendet e rajonit, për cilët le të themi ne jemi pak a shumë konkurrenci si rëndësi shtetësh, arritën ta bëjnë shumë mirë se ne për qytetarët e vet. Sot Shqipëria është një nga vendet me numrin më të ulët të qytetarëve vet të vaksinuar dhe kjo është një fatkeqësi shumë e madhe. Ndërkohë zoti Bogdani, keni qenë drejtuesi i forumit rinor të Partisë Demokratike. Një pyetje të fundit, ka një numër shumë të madh të rinj që po ikin nga vendi. Çfarë ofroni për këta të rinj që qëndrojnë në atë dhe? Pra premtimi kemi ndjekur boll, por diçka më të prekshme që të jetë edhe më besueshme për publikun. Një nga arsyet kryesore pse të rinjt hikin nuk është vetëm çështjet ekonomike të familjeve të tyre, nuk është vetëm situata ekonomike dhe vështirësitë ekonomike, por është mbi të gjitha mungesa e shpresës. Dhe një ndryshim në qeverisje pa diskutim që do të sillte një shpresë, rikthim të shpresës për të rinjt shqiptar, duke i krijuar atyre mundësitë që të jenë paqë të konkurrueshëm sa që janë jashtë, sepse shqiptarët që ikin jashtë, po të vënë re, qoftë ata që ikin me studime, po qoftë ata që shkojnë të punësohen, shkëlqejnë, i tregojnë që kanë talent, kanë potencial, kanë energji. Gjë që në Shqipëri kjo gjë i ndrydhet.
Partia Demokratike do garantojë që këto të kenë një mbështetje të tillë, që kushtet e garës të jenë të barabarta mes të rinjve dhe pa diskutim një mirë arsimim të tyre duke ndihmuar familjet që kanë student, fëmijët e tyre student, me bursa, apo duke reduktuar tarifat universitare dhe duke paguar tarifat universitare. Por mbi të gjitha, rikthimi në një shpresë që kush do të punoj, mund të punoj shumë mirë në vendin e vet, pa u ndalur dhe pa qenë thjesht një militant partije, apo pa e pasur frikën që sot është dhe nesër nuk është. Pra stabiliteti dhe krijimi i kushteve të barabarta dhe shqiptarët, siç kanë shkëlqyer jashtë, besoj që do shkëlqejnë në Shqipëri, të rinj shqiptar. Zoti Bogdani, unë ju falenderoj që ishit në Ora News. Faleminderit juve.